Të drejt e mori. Pa në ti e një, e mori të me të drejtën me zohu, se ishte e kreu është edhe shqiptar, mori miratim në parlamentit për të gjë, bëri dhe shpallit dhe aktin e luftus, njëftoj dhe lindhe e kombeve në atë ko organizatën e vetë më ndërkomtare që unë po pushtohem, protestoj, bëri rezistens të fort në durës ajsa mundi, ku shifra dhe sot me flasin edhe për qindrat të vrarë, Pra, dhe u la vetëm, sigurisht, nuk isha si mund tjetër, dhe mori vendimin për të larguar në Shqipëri, bashkë me qeverinë e ti. Dhe mori i pikërisht sasin e parave që kishte shëndi shqiptarë të disponushme në atë moment, për të apërdoru pikërisht për qëllimet të, të vëndit vetë. Dhe ma dhe prirë në rritë fatit, dhe shumë interesante, sepse kur jeton dhe në Britani në të vitin 22, një gazete një orë britanike, i bëri të shkrim dhe akuzoi si vjedhës të parave. Zogu e hodhin në gjyqë dhe fitoj gjyqen për shpifja dhe pikër gjukata e njofi të dretën, ku tha që a i si sovran i vëndit kishtë dretë për ta martë të sasë. Për ta martë, se... oh, ok. Që sa e mori me, me, me përqës verbal, sa kishte, do të përdorim dhe e përdori për përshëllumet e luftës, ma edhe për te. Tani, të pjesa e dokumentit e shumë interesante, sepse a jebë një kontekst shumë të bukur, edhe për kohën, sepse edhe për kohën që flasëm ishte se sancion, se sa para kishte mbretin apo dhe për njëzit që shoqëroni, që ministrat, onturajit uh, ti, apo po themi nuni ti, Abduraman Mati, sa e parave. Por shqifat janë të exageruara. U me ndoj, ma e sa e marrë me sudimin tim, që u mendoj që kam arritur një për afërsi se sa pasurin monetare kishte zogu, që shifra mund të korespondoj afërsisht e njashme, mm -hmm. por jo momentale, sepse 250.000 moneda ari, janë afërsisht ton. 1.6 tonë. 1.6 tonë, Flori. Pa. Por nuk transportoshe do të 1.6 tonë atë kohë, ishte e pa mundur, ishte fizikisht e pa mundur. Por të logarisë është edhe me shumën e ministrave, e tjerve, pa. e te kalon do është edhe dy fishë në rezervës valutore në arë që kështë gjithë Gj se dhe shqiptarë. Që kështë gjithë së dhe shqiptarë. Që kështë mundësi shqipëria që të këta pra, të kishën këta arë të... Pra ti vë Të sasia po, dhe më sasia. Të sasia. Sasia që mori nga shtetja, i ishte diku të 23.000 moneda të artë. Dhe këtu për dokumentit thotë që kjo është pak të në 2013 herë me lartë pasurje personale se kjo që mori nga shtetit shqiptar. Tani, shifra e pasurjes mund të korespondojnë më të porë, që fizikisht e, pad, e, e pa mundur të transportohet. Plus që nuk mund të amante zot, do të zogu 1.6 ton arë në palat ose në zyrë, është e pa mund